Gjykata penale e Tiranës vendos sot për fatin e dosjes hetimore ndaj Lulzim Bashës dhe 2 zyrtarëve të tjerë të Partisë Demokratike në lidhje me kontratat e lobimit në Amerikë. Socialistët kërkojnë që dosja t'i kalojë spakut. Kryeministri Rama paralajmëron se antarët e bandave kriminale, ata që janë dënuar apo ata që dyshohen si pjesëtar të tyre, do të duhet të justifikojnë pasurinë, ose në të kundërt do të duhet ta dorëzojnë atë. Mazhoranca do t'i rrëzojë dekretet e presidentit për rishqyrtimin e 2 ligjeve të paketës antishpifje, por presidenca reagon duke i quajtur si kokëfortësi në rrugën e censurës që do të rrezikonte të ardhmen europiane të vendit. Rrugët e Shqipërisë janë më të pasigurtat në Europë. Kafshët hynë lirisht në përkohësi duke u bërë shkak për aksidente vdekjeprurse, pasi asnjë prej segmenteve kryesore nuk është i rrethuar me rjeteli dhe elemente të tjerë mbrojtës. Albin Kurti e quan presion kërkesën e presidentit Thaçi për të dorëzuar propozimin me emrin e kryeministrit të ri. Në një letër drejtuar kreut të shtetit, lideri i vetëvendosjes thotë se marrëveshja me LDK-n është shumë afër. Përgjaken protestat antiqeveritare në Teheran, militantët pro-qeverisë qelluan për vdekje një grua gjatë tubimeve që kanë shpërthyer pas goditjes së avionit me 176 pasagjerë. Presidenti Trump i kërkon Iranit që të mos vrasë protestuesit. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Gjykata penale e Tiranës do të vendosë sot për fatin e dosjes hetimore ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Bashës, por edhe zyrtarëve të tjerë të kësaj force politike në lidhje me kontratat e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt, dosja ka nisur të shqyrtohet sot pasi ka qëndruar pezull për gati 1 muaj në prokurorinë e Tiranës për shkak se 3 prokurorët e çështjes nuk ranë dakord me akuzat të cilat ishin ngritur. Ne do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Ermal Vje, i cili është duke e ndjekur në vimësi këtë seancë. Ermal, çfarë informacione ka, si ka ecur kjo seancë e cila ka nisur prej orës 14 dhe a ka një informacion se çfarë mund vendos gjyqtari paraprak? Bregena, ashtu siç e përmendët edhe ju, seanca ka nisur prej orës 14:00 ditës sotme në gjykatën penale të Tiranës, ku gjyqtari Lazar Sallaku pritet të shqyrtojë kërkesën e 3 prokurorëve, Gjergji Tako, Elvin Karanja dhe Kol Hysena, të cilët kanë kërkuar që dosja ndaj Lulzim Bashës dhe 2 zyrtarëve të tjerë të kalojë për gjykim. Do të jetë gjyqtari Lazar Sallaku i cili do të vendosë nëse kjo dosje do të kalojë për gjykim, do t'i kalojë prokurorisë së Tiranës për hetime të mëtejshme apo do të pushohen hetimet. Kjo pritet të shqyrtohet ditën e sotme, ndërsa të pranishëm në sallën e gjyqit nuk është kreu i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha, i cili përfaqësohet nga avokatët Eduard Alimi dhe Ivi Kaso, ndërsa prezent është Arben Ristani dhe ish sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, si dhe Ilir Dervishi që ka mbajtur më herët pozicionin të ekonomistit të Partisë Demokratike. Cilat janë akuzat ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Bashës, por edhe 2 zyrtarëve të tjerë, Ermal? Atëherë zoti Basha së bashku me 2 zyrtarët e tjerë të lartë të Partisë Demokratike akuzohet nga prokuroria prej të paktën prej 2017-s vetëm për akuzën e falsifikimit të formularëve dhe stampave, pasi sipas prokurorisë nuk kanë deklaruar në formularin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve shumën për të cilën ata ka financuar fushatën elektorale të zgjedhjeve të 2017-s. E qartë, në fakt ne e përmendëm që në nisje të këtij edicioni që ka patur një mosmarrëveshje ose më saktë nuk kanë qenë në një mendje 3 prokurorët e kësaj çështjeje. Çfarë kanë qenë, cilat kanë qenë divergjencat në lidhje me këtë situatë? Po, Brikena, në prokurorinë e Tiranës ka patur debate të forta, le të themi, mes 3 prokurorëve të çështjes, Gjergji Tako, Kol Hysena dhe Elvin Karanja. Kol Hysena ka qenë për 2 akuza për të cilat duhet të akuzoheshe kreu i Partisë Demokratike zoti Basha së bashku me 2 zyrtarët e tjerë, atë të pastrimit të parave dhe falsifikimit të dokumentave. Por 2 prokurorët e tjerë, Gjergji Tako dhe Elvin Karanja, kanë qenë në mendimin që zoti Basha së bashku me 2 zyrtarët e tjerë të akuzohej vetëm për akuzën e falsifikimit të dokumentave. Më pas ka patur dhe ndërhyrje nga vetë drejtuese e prokurorisë të Tiranës, e cila ka kërkuar sqarime nga 2 prokurorët e tjerë përse kanë rrëzuar akuzën atë të pastrimit të parave, por gjitha këto janë përplasur, le të themi, këtu në gjykatën penale të Tiranës. Kujtojmë këtu që prokuroria ka nisur hetimet fillimisht edhe për akuzën e pastrimit të parave, më pas kjo akuzë ka rënë dhe tashmë do të jetë në dorë të gjyqtarit Lazar Sallaku për të shqyrtuar këtë çështje dhe për të vendosur edhe për fatin e dosjes Basha.
E qartë, mbetet për të parë pra se çfarë do të vendoset. Ermalund, falenderoj për detajet që na përcollen në studion, e do të mbetemi sërish tek e njëjta çështje pas sa ka patur një reagim edhe nga ana e Partisë Socialiste. Sipas tyre, gjykata duhet ta rikthejë për hetime të mëtejshme këtë dosje. Tauland Balla deklaroi sot se veprat penale që mund të ngrihen me rikthimin e dosjes në prokurori mund të hyjnë në jurisdiksionin e SPAK, ndaj në këtë mënyrë hetimet mund të kryen nga struktura e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në inaugurimin e ambienteve të reja të repartit të Renea, kryeministri Edi Rama tha se së shpejti do të fillojë një ofensim ndaj KÇK-s dhe gjithashtu krimit të organizuar. Sipas kryeministrit Edi Rama, të gjithë ata që nuk do të justifikojnë pasuritë do duhet që t'i dorëzojnë ato. Fal një investimi prej 10 milionë eurosh, 2.4 prej të cilave dhuratë e Bashkimit Evropian, në 107 vjetorin e krimit të policisë së shtetit, reparti Renea do të ketë një shtëpi të re. I pranishëm në ceremoninë organizuar për këtë rast, kryeministri premton se 2020 do të jetë viti i ofensivës ndaj krimit të organizuar. Pjesë e kësaj lufte, thot ai, është dhe ligji anti-KÇK, që siç lajmëron është duke u konsultuar me partnerë ndërkombëtar. Një paketë ligjore që jemi duke e kolauduar këto ditë që flasim, edhe me partnerët tanë të pazvendësueshëm, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, dhe në ditët në vijim do ta kthejmë në një bazë ligjore për të ndërmarrë ofensivën më shëmbullore ndaj krimit të organizuar, duke zhvilluar një aktivitet si asnjëherë më parë agresiv në terren të policisë shtetit. Kryeministri premton investimet ngjashme gjatë vitit 2020 dhe për Akademinë e Sigurisë, për repartin e forcave të ndërhyrjes së shpejtë, si dhe ngritjen e një laboratori shkencor në dispozicion të policisë së shtetit. Dhe duket se nuk do të mungojë dhe mbështetja financiare e Bashkimit Evropian për këto projekte. Ambasadori Luigi Soreka lajmëron se gjatë 2 viteve të ardhshme, Unioni ka parashikuar një fond prej 19 milionë eurosh për të përmirësuar rendin dhe sigurinë. Një ditë pas si presidenti i Republikës Ilir Meta ktheu për rishqyrtim paketën e antishpifjes, mazhoranca shprehet e vendosur për ta votuar sërish ligjin. Pas këtij qëndrimi, Meta kërkoi sot reflektim, ndërsa opozita thotë se ligji është antikushtetues. Shumica do t'i dorëzojë dekretet e Kreut të Shtetit për 2 ligjet që përbëjnë paketën antishpifje. Presidenti ktheu për rishqyrtim në parlament për t'i dhënë mundësi këtij të fundit të përfshijë në këto ligje sugjerimet e shoqatave të medias, por Tauland Balla thotë se socialistët nuk kanë asnjë plan që të marrin në konsiderat argumentat e Ilir Metës. Presidenti Ilir Meta, pas urdhrit të Lulzim Bashës, do të kthente mbrapsht 2 ligjet në seancën më të parë pasuese, dekretet e zotit Ilir Meta me detyrë presidenti i Republikës do të vëzohet. Kreu i Shtetit reagoi në rrjetet sociale duke kërkuar reflektim, pasi sipas tij 2 vitet e fundit, Shqipëria ka një përkeqësim të treguesve që lidhet me respektimin e lirisë së shprehjes. Është koha për të reflektuar dhe për të mos ecur me kokë fortësi në rrugën e censurës dhe autoritarizmit, që do të përbënte rrezik për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Edhe demokratët jashtë parlamentit reaguan për dekretet e presidentit, duke vlerësuar si një vendim të drejtë që i jep mundësi shumicës të tërhiqet nga këto ligje që për ta janë antikushtetuese. Misioni i Edi Ramës është të censurojë të vërtetën e keqçeverisjes së tij dhe bashkëdrejtimin e vendit me një grusht oligarkësh dhe kriminalësh. Presidenti argumentoi se synimi i shumicës ishte që përmes amendimeve ligjore të paketës antishpifje të vendoste nën kontroll median dhe të minimizonte zërin kundër dhe atë kritik, ndërsa mazhoranca thotë se ligjet e saj nuk cënojnë lirinë e shprehjes, por mbrojnë qytetarët nga sulmet mediatike dhe abuzimet me lajmet e rreme. Në takimet që pati me banor dhe përfaqësues të bizneseve të prekur nga tërmeti i 26 nëntorit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar qeverinë se i ka braktisur ata. Basha tha se zgjidhja për krizën ekonomike që po kalon vendi është tek programi që ka propozuar Partia Demokratike. Nga Durrësi ku vizitoi banorët e prekur nga tërmeti, Lulzim Basha akuzoi qeverinë se ka dështuar në menaxhimin e situatës, pasi u njoh me ankesat e disa prej familjarëve për mosmarrjen e ndet të bonusit të qeras nga bashkia e këtij qyteti. Ta kanë shpallë gjendjen e jashtëzakonshme, kanë zgjat gjendjen e jashtëzakonshme, por asnjë nuk po bëjmë absolutisht. Vetëm janë mashtrime, pikë. Në një tjetër takim që pati me përfaqësues të sipërmarrjes, Lulzim Basha akuzoi qeverinë se ka lënë harrez biznesin e prekur nga tërmeti
në zonën e Durrësit. Zgjidhja sipas kreut të opozitës për ngritjen e sipërmarrjes do të vijë përmes programit ekonomik të Partisë Demokratike, që synon uljen e taksave dhe rritjen e punësimit. Ndryshimin e keni ju në dorë. 9% taksa, sot e ka 15% zotëria. Ulet me 30% çmimi i energjisë, ulet me 50 lekë të reja, 500 lekë të reja litri karburantit. Të gjitha këto para, të cilat biznesi sot ja paguan shtetit në formën e taksave, do ta vendosim me ligj, është rroga minimale 300 euro. Dhe ja ku është, edhe biznesi fiton më shumë, edhe punë masi fitojnë më shumë, edhe situata sociale rregullohet. Në Durrës kryedemokrati u ndal edhe në një biznes të prodhimit të bylmetit, ku shpjegoi se në planin e Partisë Demokratike, ndihma për bizneset me bazë prodhimet bujqësore dhe blektorale është prioritet, duke i mbrojtur njëkohësisht edhe nga prodhimet e pakontrolluara të importit. Në inaugurimin e spitalit të ri kirurgjikal në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, kryeministri Edi Rama tha se investimet në shëndetësi nuk do të cënohen nga emergjenca e tërmetit. Rama tha se bashkëpunimi me privatët do të vazhdojë në këtë sektor. Qendra spitalore universitare Nën Tereza ka tashmë një spital të ri kirurgjikal, i cili do të mbajë emrin Frederik Shiroka. Është vepra më e madhe e 90 viteve në shëndetësinë e vendit, për nga cilësia dhe kapacitetet teknologjike që vendos në dispozicion të mjekëve. Kreu i qeverisë konsideroi spitalin e ri një ëndër të bërë realitet, që do të pasohet me të tjera investime. Puna në vazhdim me spitalin e sëmundjeve të brendshme që do të jetë një tjetër model i shkëlqyer, apo me pediatrinë në anën tjetër, por edhe puna me gjithë pjesën e jashtme, për të pasur më në fund një parkim që do të grumbullojë të gjitha mjetet në hyrje dhe do ta kthej hapësirën brenda perimetrit që sotës një hapësirë ku lëvizin vetëm autoambulancat, është një domosdoshmëri. Teksa premtoi se buxheti i shëndetësisë nuk do të reduktohet për shkak të emergjencës nga tërmeti, Rama tha se koncensionet në këtë sektor do të vazhdojnë. S'besoj të ketë një mjek të vetëm që do të ishte dakord që ne të ndërprisnim financimin për instrumentat mjekësore. Nëse sot ne kemi kapacitetin për të furnizuar me instrumenta mjekësore të cilësisë parë, kjo vjen si rezultat i investimit që ka bërë privati. Spitali i ri kirurgjikal ka 7 salla operacionesh, laboratore, aparatura të fjalës së fundit dhe 120 shtretër. Do të realizohen më shumë se 9.000 ndërhyrje në vit, duke garantuar më shumë siguri për shëndetin e qytetarëve, duke ulur ndjeshëm infeksionet spitalore. Ky spital do të ketë dhe një arkiv digjitale të operacioneve të kryera që do të shërbejnë studentëve. Policia e Tiranës ka arrestuar sot 2 persona të akuzuar për gjobvënie. Ata i kishin vendosur gjob 21.000 euro një shtetasi dhe kishin lënë vend takim për të marrë parat pranë fushës së aviacionit, por u prangosën nga policia. Në momentin e ndalimit të dyshuarit Nikolin Fili dhe Eugen Liçi u kanë dhënë generalitete të tjera shërbimeve të policisë, por pasi janë shoqëruar në ambientet e policisë, rezultoi se të dy ata ishin të shpallur në kërkim për vepra të ndryshme penale. Rezulton se 43 vjeçari Eugen Liçi ishte nën masën e sigurisë arrest shtëpie, i dyshuar për veprimtari kriminale në Itali, ndërsa i arrestuarit tjetër, 37 vjeç, ishte person i shpallur në kërkim disa ditë më parë nga Komisariati i Policisë nr. 2. Një sasi rekord prej 333 kg kokain është zbuluar në portin e Specias në Itali. Ajo ishte nisur nga Brazili dhe ishte fshehur në një kontenier me granit. Në pranga u vunë 4 persona, mes të cilëve edhe një shqiptar. Guardia di Finanza në bashkëpunim me doganat italiane sekuestroi 333 kg kokain në një kontejner të mbritur në portin e Specias nga Brazili në një operacion të koduar Samba 2020. Droga e një cilësie mjaft të lartë ishte fshehur në një ngarkesë me pllaka graniti. Siç duket edhe në pamje, ajo ishte ambalazhuar në pako 1 kilogramshe në një vend të krijuar posaçërisht në brendësi të ngarkesës. Në pranga janë vënë 4 persona, mes të cilëve edhe një shqiptar, për të cilin jepen vetëm inicialet BA. Të arrestuarit e tjerë janë një italian, një kroat dhe një brazilian. Droga u pikas pas një kontrolli rutin të bazuar në analizën e riskut për shkak të origjinës së ngarkesës. Pas kontrollit me skaner u vure diçka e pazakontë në brendësitë të tij dhe për këtë shkak autoritetet vendosën ta hapin atë, ku gjetën sasinë rekord të kokainës. Më pas Guardia di Finanza italiane ka vendosur që të mbikëqyr transportin e ngarkesës për të zbuluar pritësit e saj. Agjentët e ndoqën kontenierin deri në Massa Carrara, ku në një magazin u vu në pranga 4 personat që po përpiqeshin të tërhiqnin sasinë e drogës. Ata akuzohen për trafik ndërkombëtar droge. Vlera e saj në treg i kalon 100 milion euro.
Rrugët e Shqipërisë janë më të pasigurtat në Europë. Kafshët hynë lirisht në to duke shkaktuar edhe aksidente vdekjeprurse pasi asnjë prej tyre nuk është e rrethuar me rjeteli dhe e pajisur me elementet e nevojshëm mbrojtës. Ndjekim vëzhgimin e përgatitur. Si ky banor i Lushnjës që lidh gomarin mbi shinat e hekurudhës pa u shqetësuar se mund të bëhet burim për aksident, ka në çdo cep të vendit, duke i bërë kështu rrugët e hekurudhave tona më të pasigurtat në Europë. Ky bari i kullot bagtit çdo ditë përgjatë autostradës Lushnjë-Fier. Kafshët e tij bllokojnë rrugën, detyrojnë drejtuesit e automjeteve që lëvizin me shpejtësi të frenojnë befas dhe manovrojnë rrezikshëm, duke shkaktuar aksidente dhe me pasojë vdekjen. Ai e di rrezikun që mund të sjellë, por është i qetë për aq kohë sa nuk i ka ndodhur ndonjë problem, siç shprehet vet. Kështu i nxjerr për ditën. A mendon se është e rrezikshme? Është. Ajo pjesë që është me çaku që është 1 metër gjysmë nuk e kap ai. Por a mund të jetë fati qytetarëve që përdorin këtë rrugë në dorë të këtyre individëve? Për të mos e lënë në dëshirë të bariut sigurinë rrugore, autoritetet do duhet ta kishin mbyllur autostradën Lushnjë-Fier në të gjithë gjatësinë e saj me rrjet teli. Pa rrjeta teli në të gjithë gjatësinë për të mos lejuar kafshët të hyjnë në rrugët e shpejtësisë së lartë, Shqipëria është hapa prapa edhe pas Kosovës për sa i përket sigurisë në rrugë. Kështu, si askund tjetër në Europë, ndodhet dhe në Tiranë. Në Unazën e Madhe, aksin më të ri dhe më të rëndësishëm shet çdo ditë lo pedele në mes të korsive. Duket që vetëm pak metra nga rruga kullosin bagti të ndryshme, të cilat në mungesë të rrethimit jo vetëm rrezikojnë që të dalin e të përplasen nga automjetet, por njëkohësisht të kthehen në burim aksidenti për drejtuesit e tyre. Këtu desh që të merrej policia rrugore me kafshë që kishin hyrë në mes të korsive. Por e është zgjidhje përdorimi i policisë edhe për të ruajtur rrugët nga kafshët? Ekspertët thonë se pa guardiela për bllokimin e hyrje-daljeve të automjeteve vende pa vend dhe pa rrjete teli në gjithë gjatësinë për të mos lejuar kafshët të hyjnë në rrugët e shpejtësisë së lartë, nuk mund të ketë rrugë të sigurta. Sipas tyre, Shqipëria do të mbetet e fundit në rajon për sigurinë rrugore, disa hapa pas edhe në krahasim me Kosovën. Rruga e Kombit në anën tjetër të kufirit i ka të gjithë parametrat për të garantuar një lëvizje të sigurtë të automjeteve. Është e rrethuar në të gjithë gjatësinë e saj. Në Shqipëri asnjëra nga rrugët nuk garanton këtë standard, edhe rruga e Kombit është e mbrojtur vetëm në disa pjesë të saj. Televizioni Klan u interesua pranë autoritetit rrugor shqiptar nëse kishte ndonjë plan për vendosjen e rrjetave të telit në akset e shpejtësisë së lartë, por prej disa ditësh nuk ka asnjë përgjigje. Dhe deri kur autoritetet të ndërgjegjësohen se mosmbyllja me rrjet teli e këtyre rrugëve është shkak për aksidente vdekjeprurse, çdo njeri prej nesh mbetet i rrezikuar, sepse ky banor i Lushnjës dhe të tjerë si ai mund të vendosin ndonjë ditë që ta lidhin gomarin edhe në mes të trafikndarseve në autostradë. Autoriteti rrugor shqiptar bën të ditur se pas rreshjeve të dëborës së një dite më parë nuk ka më probleme në akset kombëtare. Në veri u pastruar gjatë natës aksi qaf e Buallit Krast dhe tashmë qarkullimi kryhet normalisht edhe pa zinxhir. Probleme ka vetëm në segmentin Ura e Çereneçit, Steblev dhe konkretisht në qafën e Dragalicës, ku rekomandohet përdorimi i zinxhirëve. ARSH thotë se vjon puna për pastrimin e akseve dhe kriposje në vendet ku ka ngrica dhe akull nga temperaturat e ulta. Nis nesër i vlerësimi i banesave që u jep mundësi qytetarëve të paguajnë sot vetëm 3% të diferencës mes vlerës fillestare dhe asaj që ka tregu pranë agjensive shtetërore. Të gjithë qytetarët të cilët kërkojnë që të bëjnë një vlerësim të ri të shtëpive apo pronave të tjera të patundshme, mund ta realizojnë ato pranë zyrave të agjencisë shtetërore të kadastrës, duke nisur nga dita e martë. Rivlerësimi i banesave është një mundësi që qeveria e jep për herë të tretë për qytetarët, duke bërë që ata të paguajnë tatim në burim të pasurisë së tyre në masën 3% nga 15% që është aktualisht në ligj. Ekspertët e tregut imobiliar thonë se ka dy mënyra për të bërë rivlerësimin e shtëpisë. Njëra përmes specialistëve të zyrave të kadastrës, ku vlera që i vendoset pasurisë është minimumi i çmimit fiskal të miratuar me vendim qeverie, dhe tjetra me vlerësues privat, të cilët i japin pasurisë vlerën e tregut. Nëse do shkojnë vetë në hipotekë, qytetarët duhet të marrin me vete vetëm kartën e identitetit dhe certifikatën e pronësisë, për çfarë do lloj prone që është. Ndërsa nëse do ta vlerësojnë me vlerësues, atëherë përveç kartës identitetit dhe certifikatës së pronësisë, duhet të kenë me vete edhe raportin e vlerësuesit me firmën bulën dhe me licencën përkatëse të vlerësuesit. Rivlerësimi i banesës do të jetë në fuqi deri në fund të muajit gusht, në momentin që një shtëpi e bler 20 vjet më parë ka kushtuar 10.000 euro dhe sot vlen 60.000,
Me ligjin aktual duhet të paguhet 15% e 50.000 eurove, që është një vlerë prej 7.500 eurosh, ndërsa me tatimin 3% paguhet 1.500 euro, dhe nëse banesa shitet në të ardhmen, nuk rëndon tatim fitimi. Qytetarët duhet të ndërgjegjësohen se ky ligj është mjaft i vlefshëm për to dhe duhet ta kuptojnë. Në të ardhmen ato do të kursejnë totalisht atë vlerën që themi, nga 15% në 3%. Nga kjo nisëm qeveria pret të gjenerojë $40 milion të ardhura shtesë për buxhetin e shtetit, ndërsa vlerësohet se do të jenë mbi 50.000 pasuri që do të përfitojnë nga ulja e tatimit mbi fitimin. Sipas të dhënave të kadastrës, 2 vjet më parë nga kjo nisëm përfituan mbi 64.000 persona. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Shohim tani zhvillimet politike në Kosovë, ku kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti është përgjigjur sot presidentit Hashim Thaçi me një letër nëpërmjet të cilës i kërkon që të mos ushtrojë presion për krijimin e qeverisë së re. Kurti thotë se marrëveshja me LDK-n është afër. Kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti i ka kthyer të parën letër presidentit të Kosovës Hashim Thaçi pas disave të dërguara nga ky i fundit, ku i bën thirrje për formimin sa më të shpejtë të qeverisë. Në përgjigjen e tij, Kurti i kërkon Thaçit të mos bëjë presion politik ndaj palëve që po negociojnë për formimin e qeverisë. Kushtetuta e Republikës sonë nuk i njeh presidentit një rol imponues në formimin e qeverisë. Ai duhet të jetë i durueshëm dhe të pres. Formimi i qeverisë nuk është i lidhur me afate, përjashtuar pas mandatimit zyrtar të cilin e bën presidenti pasi të jetë ofruar zyrtarisht emri i kandidatit. Ju lutemi të mos bëni vlerësime politike dhe presion përmes paragjykimit të procesit politik të formimit të qeverisë. Në mbledhjen e zhvilluar të dielën me krerët e degëve të vetëvendosjes, Kurti shpreh optimizmin se marrëveshja me Lidhjen Demokratike të Kosovës është jo shumë larg finalizimit. Megjithatë, ai tha se arritja e një marrëveshje nuk ishte plotësisht në dorën e tij dhe se po priste përgjigje për propozimet e reja që i kishte bërë LDK-s në takimin e javës së kaluar. I pyetur se ç'qëndrim kishte në lidhje me propozimet e vetëvendosjes, kryetari i LDK-s Isa Mustafa dha këtë përgjigje. Zgjidhjen e japin ata, jo ne. Në selinë e LDK-s ishin këtë të hënë edhe ambasadori amerikan Philip Kosnet, si dhe ish kreu i misionit OSBE-s në Kosovë William Walker, i cili ka vizituar këtë ditë vendin me rastin e 21 vjetorit të masakrës së Reçakut. Kisha malazeze është e vendosur të mos e pranojë ligjin e ri për pronat, ndërsa në Beograd do të ketë sërish protesta kundër qeverisë së Podgoricës. Analistët thonë se kjo çështje nxorri në papërplasjet e thella mes dy vendeve të konsideruara deri tani vëllezër. Ndjekim Idroseferin. Këto janë kishat e Malit të Zi. Kisha ortodokse serbe i ka ende nën kontroll ato, por ligji i ri e vë atë në pozitë të pasigurt. Kisha thotë se nuk janë respektuar rekomandimet e Komisionit të Venecias, drejtësinë do ta kërkojnë në gjykatën kushtetuese të Malit të Zi dhe në të gjitha rrugët e drejtësisë. Ligjin e konsiderojnë të padrejtë. Problemi këtu është që vetëm në një kohë të caktuar mund të shfrytëzohen objektet, deri kur organi përkatës i administratës shtetërore të vendos kujt do t'ia jap në shfrytëzim ose edhe për të shitur. Edhe kjo është e mundur. Jaksha Shqekić është analist, familjen i ka me origjinë nga Mali i Zi, vetë një Beogradas. Problemi thotë është i thellë. Thelbi është që shumica në Serbi nuk e pranon kombin malazez dhe e konsiderojnë që ata janë serb dhe shpresojnë që një ditë do të jenë një shtet. Mendoj se të dyja palët do të bëjnë kompromis për të gjetur një zgjidhje. Serbët festojnë vitin e ri me kalendarin e vjetër. Kjo fest do t'i dedikohet të gjitha në lutje për Malin e Zi, ndërsa studentët me 17 janar do të mbajnë një protestë të madhe kundër politikës malazeze. Idroseferi, TVKlan Beograd. Ndërsa në Maqedoninë e Veriut po debatohet nëse do të shfuqizohet ligji i lustracionit kundër ish bashkëpunëtorëve të shërbimeve të sigurisë gjatë regjimit komunist. VMRO DPMN në opozit është shprehur kundër këtij ligji. Ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë.
VMRO DPMN-ja është kundër ligjit me të cilin shfuqizohet lustrimi. Me ligjin e ri parashihet të menjanohen pasojat të dëmshme për personat që kanë qenë viktima të procedurave të lustrimit para gjykatave kompetente dhe për ta parashihet dëmshpërblim. Nga opozita thonë se me amendamente do të përpiqen ta bllokojnë këtë ligj. Fëmijët e spionëve po i amnistojnë paraardhësit e tyre. Me LSDM-n Maqedonia e Veriut bëhet i vetmi vend në Europë që nuk ka lustracion të spionëve të regjimit komunist. Seanca e Komisionit Parlamentar për Sistem Politik, ku do të debatohej ligji i ri i lustrimit, është anuluar për shkak të mungesës së kuorumit. Kryetari i këtij komisioni, Aleksandar Kiracovski, ka paralajmëruar një koordinim mes partive të qeverisë, LSDM, BDI, por i bëri thirrje opozitës që të reflektojë rreth ndryshimeve ligjore. I bëj thirrje VMRO DPMN-s që bashkë i përmirësojnë padrejtësitë që janë bërë gjatë kohës së regjimit të Gruevskit. Përmes shfuqizimit të lustrimit, në një farë mënyre, do ta përmirësojnë padrejtësinë. Para 2 viteve, Komisioni për Lustrim ishte shfuqizuar. Gjatë punës 6 vjeçare, ky komision shpalli si spion rreth 200 persona, thuajse gjysma prej tyre kishin dëruar jetë. Një grua është viktima e parë e protestave antiqeveritare në Iran, ajo është qelluar nga militant proqeveritar në Teheran në protestat e fundjavës, ndërsa presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump i bëri thirrje Iranit që të mos qellojë ndaj protestuesve. Ky xhirim amator tregon se autoritetet iraniane po i shtypin me terror dhe dhunë protestat antiqeveritare të shpërthyera në fundjavë. Një grua humbi jetën pasi u qellua me armë nga militantë armatosur që dyshohet se janë të lidhur me qeverinë. Prania e tyre mes turmave duket edhe në këto pamje. Të shtënat u dëgjuan natën e të dielës gjatë protestave në Teheran, çka krijoi panik dhe kaos mes protestuesve të mbledhur në sheshin simbol Azadi. Policia tha se kishte përdorur vetëm plumba gome me qëllim shpërndarjen e manifestuesve, por xhirimet amatore tregojnë të kundërtën. Përmes Twitterit, presidenti amerikan Donald Trump i bëri thirrje udhëheqësve iranian të mos vrasin dhe burgosin protestuesit. Sipas tij, pak rëndësi ka nëse Irani pranon apo jo të hyjë në bisedime, por armë bërthamore nuk do të ketë. Protestuesit iranian akuzojnë qeverinë për veprime të papërgjegjshme pas goditjes aksidentale të avionit ukrainas të pasagerëve të mërkurën e 8 janarit, ku vrante 176 personat në bord. Në Filipine është shpallur gjendja e fatkeqësisë natyrore pas shpërthimit të një vulkani. Autoritetet kanë nisur evakuimin emergjent të gjithë banorëve të cilët ndodhen në zonën e rrezikut. Spektakël i natyrës, por me pasoja të rënda tek banorët. I tillë është vulkani Tal, i shpërthyer gjatë orëve të fundit në Filipine. Shpërthimi zgjati në harkun kohor prej orës 2 deri në 5 të mëngjesit, ku nën toka çliroi lavë në sipërfaqe dhe po ashtu përhapi një re gjigante tymi. Autoritetet shpallën gjendjen e fatkeqësisë natyrore dhe nisën evakuimin urgjent të banorëve. Deri më tani janë evakuuar mbi 8000 njerëz. Në zonën e rrezikut me një rreze deri 17 kilometra nga vulkani jetojnë mbi 900.000 banor. E gjithë zona u mbulua nga shtresa e pluhurit dhe baltës që çliroi vulkani. Kjo nuk e pengoi këtë çift të zhvillonin ceremoninë e martesës me vulkanin gjatë shpërthimit në sfond. Reja tymit mbërriti deri 70 kilometra në veri, ku ndodhet kryeqyteti Manila, ku autoritetet pezulluan fluturimin e avionëve. Vulkani Tal, i ndodhur në qendër të liçenit me të njëjtin emër, është i dyti më aktivi në Filipine dhe në 450 vjet ka shënuar 34 shpërthime të shoqëruara edhe me lëkundje tërmeti. Nga sot ka nisur puna për terminalin e ri të autobusëve për jugun dhe veriu në kthesën e Kamzës në Tiranë. Kryebashkiaku Erion Velia i tha se në dispozicion të pasagerëve janë vënë edhe 4 linja urbane. Përgjatë rrugës dytësore në autostradën Tiranë-Durrës, bashkia ka nisur mbjelljen e pemëve të reja. Në mbjelljen e 100 pemëve të para ishte i pranishëm edhe kryebashkiaku Veliaj, i cili foli për terminalin e ri të autobusëve të jugut dhe të veriut, i cili u zhvendos nga dogana në anën tjetër të rrugës tek kthesa e Kamzës. Kemi stacionuar 4 linja urbane të qytetit tek terminali, kjo do të thotë që pasi dikush vjen nga veriu ose nga jugu i Shqipërisë, do të mund marrë pastaj një nga këto 4 linja për të vazhduar udhimin e vet në Tiranë.
Ndërtimi i terminalit të ri në Lundër, sipas kryebashkiakut, do të çlirojë përfundimisht qarkullimin e automjeteve që vijnë nga juglindja. Besoj që brenda këtij viti ne do jemi gati dhe për terminalin në Lundër, ku të gjithë linjat që vijnë nga juglindja, por edhe ndërkombëtarët do kenë mundësi që të stacionohen aty, duke krijuar kështu një port perëndimore dhe lindore të qytetit për transportin interurban. Në kryeqytet janë vënë në lëvizje nga bashkia edhe autobus firzamonik me 2 artikulacione. Joaquin Phoenix është vlerësuar si aktori më i mirë i vitit për interpretimin e tij në filmin Joker, ndërsa si filmi më i mirë i vitit është shpallur në Ishte një herë Hollywoodi. 1917. Nga Golden Globes në Critics' Choice Awards, kjo ishte java ku vëmendja ka qenë e gjitha tek çmimet në kinematografi dhe televizion. Interpretimi i tij në filmin Joker i dha Joaquin Phoenix çmimin si aktori më i mirë i vitit. Ndërsa si aktoria më e mirë u shpallur Renée Zellweger në Judy. Trofeu për filmin më të mirë shkoi për Na ishte një herë Hollywoodi, që u vlerësua edhe për skenarin origjinal më të mirë nga Quentin Tarantino. E teksa në këtë edicion të 25 ku çmimet ishin të shumta morën pjesë aktorët më të përfolur të vitit, Tapeti blu pati jo pak rëndësi. Billy Porter disi t'i bëj media të flasin për të, me një stil gjithmonë origjinal. Këtë herë ai solli një fustan saten me 2 tone, kombinuar me fluturat e përkohshme tatuazh në krahët e tij. Mjaft të guximshëm në ngjyra edhe Laura Dern dhe Andrew Scott. Nuk kaloi pa u vënë re as fustani që ndisur i Margaret Qualley, pavarësisht ngjyrës së zbehtë e preferuar edhe nga Jennifer Lopez. Me një fustan të gjatë dhe pas trupi, 50 vjeçaria nuk ka humbur as këtë rastin për të treguar format e saj. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë me Ruta Kopshe.